Përshëndetje miq. Sot kam vendosur ta ndaj me ju një recetë të shpejtë dhe shumë të lehtë, e cila recetë përmban produkte me vlera ushqyese shumë të larta. Pra, për të përgatitur këtë recetë na nevojitet kos, tërshër, arra, mjaltë, fara qia, brusnica, aronia, si dhe banane. Pra, për të përgatitur këtë mix, ju nëse doni në vend të aronia mund të përdorni edhe borovnica, apo në vend të banane mund të përdorni edhe kivi, apo çfarë do lloj peme që juve ju pëlqen. Si fillim do të shkojmë me tërshërën. Shkojmë pra një nga një, i bëjmë përzien mix. Si që thash, pra është një recet shumë e letë, mi afton me i pas këto produktet, me vlera ushqyese shumë të mira. Këtë recet ishte me qenë me mirë me fillu pra ditën në vend të mëngjesit, pra me konsumu këtë recet është shumë e mirë, për arsye se edhe të mban të ngopur, edhe i merrni të gjitha vitaminat, vlerat ushqyese të këtyre produkteve. Shkojmë me arrat. Fara qia duhet të ceki, që është më mirë që një ditë përpara të vendosni në ujë. Shkojmë me brusnica. Kjo sasi që unë për pregaditi, mjafton për 2 persona. Shkojmë me mjaltën. Kjo recetë kishte me qenë edhe shumë ideale dhe për ata persona që punojnë dhe shkojnë në punë herët. Kishin me njësë mëngjesin shumë mirë me këtë recetë, kështu që në këtë mënyrë do t'ja mësojnë vetës që kohën e drekës ta lënë për ma vonë. Sepse kjo i mban ngopur. Shkojmë me bananën. Thank you.
si thashë edhe më herët, ju mund të përzgjedhni edhe temë tjera që ju i dëshironi. Pasi që cika dhe më herët, ju pi frutave të marit mund të zgjedhni edhe frutat tjera që ju i dëshironi, apo pi pemve, vend të bananës, mund të përdojnë një edhe tjera pëmë. Pra kjo është gjitha nga kjo mix i mrekullueshëm me vlera ushqyese shumë të larta. Ju kishe sugjeruar që ta nisni mëngjesin me të.